Janë vetë pra një muaj nga, themi, konstituimi institucionet të vendit, për kasi është pra marrë e detyres Ministrës së Drejtësisë nga Albulena Haxhiu, cilat janë prioritetet që deri më tash pra kanë marrë rrugë, themi, të realizimit? Po, fillimisht lejoni të ju informoj pak për programin qeverisës për sundimin e ligjit në veçanti që është pjesë e dikasterit tonë. Ne jemi duke punuar intensivisht, do të thotë, në kompletimin e këtij programi dhe tash jemi në fazën e fundit dhe po besoj që deri në fund të këtij muaji do të jetë edhe i aprovuar në qeveri. Do ta keni, do të thotë, publik edhe programin dhe jemi munduar që në këtë program të fusim të gjitha ato prioritete të cilat kanë qenë edhe pjesë e programit të maherëshëm, do të thotë premtimeve, e gjithashtu janë nevoja të adresimit, do të thotë, të problemeve të E sa i përket qytetarëve. programit, pikërisht pra është kritike e madhe partive opozitare, mirë po edhe sektor tjerë të shoqërisë civile për mungesë të programit, jo vetëm baset të Ministrisë së Drejtësisë, mirë po komplet të ekzekutivit të vendit. Po, ajo që ka mund të them është se besoj që 2 javë ne jemi duke punuar intensivisht, jo vetëm dikasia e Ministrisë së Drejtësisë, po edhe dikasteret e Ato tjera. duhej realisht të ishte i Kemi... gatshëm, me që është ditur pak a shumë edhe para zgjedhjeve fituese. Po, nëse më pyet për Ministrinë e Drejtësisë, unë mund të them që ne pothuajse kemi pas gatshëm dhe jemi një hap tutje, domethënë edhe nëse krahasohet me ministritë e tjera dhe për ne nuk ka qenë problem, po do të thotë varet edhe nga dikasteret e tjera. Kemi punuar edhe gjatë vikendeve, keni pa, dhe qëllimi ka qenë vetëm me i përfshi të gjitha ato që ne mendojmë që janë transishme për adresimin e nevojave të qytetarëve, e gjithashtu që ndërlidhen, do të thotë, me prioritetet që janë premtuar, do të thotë, edhe gjatë fushatës, po edhe më parë. Nëse më lejohet me fol për prioritete, ato janë kryesisht nevojat dhe janë çështjet më problematike që janë në sistemin e drejtësisë, duke filluar nga vettingu në sistemin e drejtësisë, që për ne është një top prioritet. Pastaj është një reformë që ka filluar më herët, është rishikimi funksional i sektorit të sundimit të ligjit. Pastaj kemi lufta kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar, mandej kemi krimet të luftës, për çka edhe jeni në dieni, për shkak se kemi pas edhe shumë prononcime publike për këtë temë, dhe gjithashtu është dhuna, do të thotë, në familje kundër grave dhe në baza gjinore.